Leta ndjekim me vëmendje vëllezër fjalën e Perëndisë, çfarë Zoti do të na japë sot të gjithëve. Prandaj, vëllezërit e mi shumë të dashur, çdo njeri të jetë i shpejtë në të dëgjuar, i ngadalshëm në të folur dhe i ngadalshëm në zemrim. Sepse zemrimi i njeriut nuk kryen drejtësinë e Perëndisë. Prandaj hiqni çdo ndyrësi dhe mbeturin ligësie, pranoni me butësi fjalën e mbjellë në ju, e cila mund të shpëtoj shpirtrat tuaj. Dhe bëni bërës të fjalës dhe jo vetëm dëgjues që gënjej në vetveten. Sepse nëse dikush është dëgjues i fjalës dhe jo bërës, ai i përngjan një njeriu që e shikon fytyrën e tij natyrale në një pasqyr. Ai e shikon veten dhe pastaj ikën, duke harruar menjëherë si ishte. Ndërsa ai që do të shikojë me vëmendje ligjin e përsosur, i cili është ligji i lirisë, dhe ngulmon në të, duke mos qenë një dëgjues haraq, por një bërës i veprës, ai do të jetë i lumtur në veprimtarinë e vet. Në qoftë se ndonjush nga ju mendon se është fetar dhe nuk i vë fre gjuhës vet, sigurisht ai e mashtron zemrën e tij. Feja e këtij është e kotë. Feja e pastër dhe e panjollë përpara Perëndisë dhe Atit është kjo: të vizitosh jetimet dhe të vejat në pikëllimet e tyre dhe të ruash veten të pastër nga bota. Amin. E falenderojmë Perëndin, vëllezër, aleluja. Të bëjmë një lutje për fjalën e Perëndisë, që Zoti motra, aleluja, të na japë atë çka kemi nevojë të gjithë së bashku. O Ati Shenjtë, aleluja, Ti o Zot, aleluja, di nevoja tona. Ti o Zot, aleluja, di o Zot, përse kemi nevoj të gjithë, o Zot, aleluja. Prandaj duam, o Zot, që vullneti ju të bëhet në jetën tonë, o Zot. Na japësh nga fjala jote, o Zot, dhe fryma jote shenjtë, o Zot, aleluja, të na ri për të ri, o Zot, të na ushqej, o Zot, aleluja, me fjalën tënde, o Zot, dhe të bëj një vepër, o Zot, në zemra tona, o Zot. Në emër të Krishtit të lutëm, o Zot. Amin, o Zot i shenjtë. Prandaj, thot fjala e Perëndisë, o vëllezërit e mi. Apostull Jakobi i drejtohet kishës të zgjedhurve, motra dhe vëllezër, nuk i drejtohet botës jashtë, atyre njerëzve që nuk kanë njohur Jezu Krishtin. Nuk i drejtohet fjala e Perëndisë njerëzve që nuk e njohin dashurinë e Perëndisë, që nuk e njohin, motra dhe vëllezër, këtë flijim që bëri Perëndia, që erdhi, motra dhe vëllezër, në shëmbëllim mishi mëkatar, për ta kuptuar ne, motra dhe vëllezër, që ai më kupton mua. Ai erdhi në shëmbëllim mishi mëkatar njësoj si ne, për të mos thënë që Perëndia është në qiell dhe ku do na kuptoj ne që jemi këtu në tokë. Erdhi në shëmbëllim mishi mëkatar, motra, për të na treguar ne që vojti, motra dhe vëllezër, aleluja, në mish. Lavdi emrit të shenjtë. Na bindi, motra dhe vëllezër, që Perëndia është gjithmonë me ne. Na bindi që Perëndia dëgjon, motra dhe vëllezër, aleluja, lutjet tona.
Unë s'kam për të të braktisur kur, thot Zoti. Unë jam gjithmonë pranë teje, në çdo situatë të vështirë që ti je, në çdo problem që ti të kesh. Për këtë erdhi Jezus Krishti, motra, që ne të bindemi, që nuk jam vetëm, nuk jam vetëm, por Zoti asnjëherë nuk do të më braktisë. E falenderojmë Perëndin. Mund të mos shikojmë ne, motra dhe vlezër, aleluja, por Zoti sheh gjithçka, nevojat tona, Zoti sheh zemrat tona, Zoti sheh të brendshmet, motra dhe vlezër tona, aleluja. Ato që ne nuk i dim, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Ky është Zoti që na ka thirrur. Ky është Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, që me emër na zgjodhi, na mblodhi dhe na drejton me frymën e shenjtë. Fryma e shenjtë, motra dhe vlezër, flet. Shpeshherë dëgjojmë si flet Zoti. Zoti flet, motra dhe vlezër, aleluja. Kudo që të dalësh, për jashta Zoti flet. Çfarë do që të shohësh, Zoti flet, motra dhe vlezër, për ekzistencën, për fuqinë e madhe, lavdi emrit të shenjtë, për krijimin, motra dhe vlezër, aleluja. Zoti flet me frymën e shenjtë. E falenderojmë Perëndin çdo njeriu. Ka folur, motra dhe vlezër, shumë kohë më përpara, dhe sot Zoti flet, është i njëjti Zot, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin, sepse është e madhe dashuria e Perëndisë për njeriun. Sepse Zoti kërkon që ta shpëtoj njeriun, motra dhe vlezër, aleluja. Nga çfarë ta shpëtoj? Ta shpëtoj nga vdekja. Ta shpëtoj, ta çliroj nga mëkati që e mban në vdekje njeriun. Dhe këtë bën vetëm Zoti. Një emër është, motra dhe vlezër. Nuk ka emër tjetër në qiell, në tokë dhe nën tokë, motra dhe vlezër, që të shpëtojë njeriu. Kush është ky emër, vlezër, aleluja? Ai që erdhi u flijua për mua. Ai që erdhi nga qielli, motra dhe vlezër, aleluja, dhe mori shëmbullim mishin mëkatar dhe e kryqëzoi mishin në kryq, lavdi emrit të shenjtë. Që të heqë mëkatin tim, që unë të kemi jetë të përjetshme. U bë një shkëmbim në kryq, motra dhe vlezër, aleluja. Një shkëmbim, ai mori vdekjen tonë në kryq dhe na dha jetën e përjetshme nga kryqi. Lavdi e emrit të shenjtë. Kjo është dashuria e Perëndisë për të gjithë njerëzit. Për të gjithë ata, motra dhe vlezër, që vërtet e duan Perëndinë, që vërtet, motra dhe vlezër, aleluja, duan të shohin lavdinë e Zotit. Duan të kenë jetë të përjetshme. Dhe këtë popull, motra dhe vlezër, që dëshiron të dëgjoj zërin e Perëndisë, shikoni se si e mëson Zoti. Fjala e Perëndisë që ne e shohim vazhdimisht, motra, që e lexojmë ditë për ditë në shtëpi, kudo, lavdi e emrit të shenjtë, është pikërisht ushqimi ynë. Ushqim që do të thotë rritemi në frymë. Ashtu si që ushqehet mishi ynë, motra dhe vlezër, nëse nuk ushqehemi, a nuk jemi të dobët? Nëse nuk kam një vakt, motra dhe vlezër, a nuk me zi presim vaktin të vije? Pse? Sepse s'mundet. Nuk mund të qëndrojmë dot, motra dhe vlezër, në këtë fizik, në këtë trup. Kështu është dhe njeriu frymëror. Nëse nuk ushqehet me fjalën e Perëndisë, ai njeri nuk rritet. Bëhet fjalë për një njeri frymëror, motra dhe vlezër. Një njeri që vërtet ka rilindur nga Perëndia në përmjet fjalës të Perëndisë. Dhe ai ushqehet vetëm me fjalën e Perëndisë. Ky njeri frymëror, ky njeri i rilindur. Dhe çfarë sheh? Si rritet, motra dhe vlezër? Vlezrit e mi shumë të dashur. Çdo njeri të jeti shpejtë në të dëgjuar. Çdo njeri, thot, motra dhe vlezër, aleluja, të dëgjoj për Zotin në çdo moment, i shpejtë në të dëgjuar fjallën e Perëndisë, thot. Për këte ka fjallën, motra dhe vlezër, aleluja, i shpejtë në të dëgjuar për fjallën e Zotit. I nga dalshëm në të folur, thot, motra dhe vlezër, aleluja.
Jo me njerë, motra dhe vlezër, japim përgjigje. Jo me njerë, motra dhe vlezër, aleluja, dimë gjithçka. Sepse ai që fletë shpejt, motra dhe vlezër, ka opinionin e ti. Nuk fletë nga ajo që ka dëgjon, por fletë nga opinionin që ka krijuar, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe nxjerr ato gjëra që ka rezervuar brenda ti. Dhe Zoti na këshillon, vlezër, i nga dalshëm në të folur. Mendoj mirë atë që do të flasësh, sepse e folura, motra dhe vlezër, aleluja, vret. E folura vret një shpirt. Dhe që të vrasësh një njeri në të folur, motra dhe vlezër, aleluja, ke bërë mëkat. Dhe nëse ke bërë mëkat, nuk je i shpëtuar, motra dhe vlezër, aleluja. Gënjen veten. Shikoni se sa e rëndësishme është, motra dhe vlezër, që ne të tregojmë të kujdesshëm në fjallën e Perëndis, për të ecur si pas vullnetit të Zotit, si bi të Perëndis, sepse qëllimi që ne, Zotit na ka thirur, motra dhe vlezër, dhe na quan bi të Perëndis, është pikërisht kjo, që ne të jemi vërtet bi të Perëndisë. Dhe bitë e Perëndisë ecin, motra dhe vlezër, aleluja, në fjallën e Perëndisë. Janë një me fjallën e Perëndisë. Janë amin, motra dhe vlezër, në fjallën e Perëndisë. Lavdi Zotit. Dhe nga dalshëm në zemërim, motra dhe vlezër, aleluja, të mos zemërohet, thotë. Sepse zemërimi, motra dhe vlezër, nuk gjykon mirë. Nuk i pëlqen Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja. Kur themi Perëndia është dashuri, si që ngërka kjo dashuri në mua, motra dhe vlezër, kur unë kam zemërim në zemrën time, jam zemëruar me vllajin, jam zemëruar me motrën, nuk flasë, motra dhe vlezër, nuk e përshëndes kur e shikoj ndroj rrugë. A mundet, motra dhe vlezër, aleluja, ky të jetë birë i Perëndisë? Është prania e Zotit në te, nuk ka rëndësi çfarë themi, motra dhe vlezër, aleluja. Rëndësi ka çfarë bëjmë dhe si na shikon Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Si më shikon Zoti mua që jam i mbushur me mlef, që jam i mbushur me zemrim? Prandaj thotë, kujdes, bitë e mi, vlezërit e mi të dashur, kujdes të nga dalshëm në zemrim. Sepse zemërimi i njeriut nuk kryen drejtësinë e Perëndisë. Ai njeri që zemërohet, motra dhe vlezër, aleluja, nuk kryen drejtësinë e Perëndisë. Nuk është i pëlqyer, thot motra dhe vlezër. Nuk është e drejtë në sytë e Perëndisë. Zemërimi tek njeriu, sa më shumë tek bijtë e Perëndisë. Prandaj thot, hiqni çdo ndyrësi dhe mbeturin ligësie. Pranoni me butësi fjallën e mbjellë në ju, thot. Hiqni çdo mbeturin, motra dhe vlezër, aleluja, ligësie. Ligësia, motra dhe vlezër, sjell zemrim. Shikoni si thot, motra dhe vlezër, përsëri Jakobi. Në kapitullin e 4, thot, nga vinë luftrat dhe grindjet midis jush? Pse ndodhin grindje midis vlezërve, motra dhe vlezër, aleluja? A nuk jemi vlezër të një familje që duam Perëndinë? Nga se vinë grindjet, thot, midis jush? A nuk vinë nga pasionet që luftojnë në gjymtyrët tuaja? A nuk vinë nga dëshirat tuaja mishore? Grindjet, pasionet e mishit, motra dhe vlezër, lakmoni dhe nuk keni lakmia. Të kem atë, të kem atë, të kem atë, dhe asnjëherë nuk ke. Pse? Sepse nuk kënaqesh me atë që ke, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk kënaqesh me atë që ke. I lumtur është ai njeri që kënaqet me atë që ka, thot Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Lavdi e emrit të Shenjtë. Ishte një njeri
birmo tra dhe vlezëri perëndisë. Dhe kur mori vesh që djali ti u këthyë, thotë, u mërzit. Pse? Sepse jati po festonte. Sepse erdhi motra dhe vlezër, aleluja, në shpi, u këthyë në shpi, djali. Dhe po festonte, thotë, në shtëpinë e ti, thotë, lavdi emrit të shenjtë. Dhe ai tjetri u mërzit, motra dhe vlezër. Pse? Sepse për këtë djalë, që shpenzoi gjithçka jashtë, ti bere dasëm, i dhe gjithçka të mirë, dhe unë që kam qëndruar pranë teje gjithmonë, nuk më ke dhënë një kecë për të festuar me miqtë e mi. E dini si i tha i ati motra dhe vlezër, aleluja, biri im, tha, nuk ke kuptuar akoma që gjithçka që është këtu është tendja. Gjithçka që është e imja është edhe tendja. Jo, timen, një kecë nuk më dhe. Dhe u mërzit, motra dhe vlezër, aleluja. U mërzit. E shikoni, motra dhe vlezër, që njeriu mund të jetë, motra dhe vlezër, aleluja, dhe nuk ndjen gëzimin e Perëndisë. Mund të jetë në kishë, motra dhe vlezër, por nuk ka paqe, nuk ka gëzim. Pse? Sepse nuk e di, motra dhe vlezër, ku ka ardhur. I kujt është? Gjithçka është e jotja, thotë Zoti. Kërkoni dhe do të merrni. Me besim, motra dhe vlezër, aleluja. Gjithçka që Perëndia ka krijuar është e imja. Kërkoni, thotë, dhe do të merrni, thotë Zoti, motra dhe vlezër. E falenderoj, më Perëndi. Po ju kërkoni keqes nga lakmit tuaja, prandaj nuk keni. Se doni për kënaqësinë tuaj. Prandaj nuk e shijon atë që ke. Pranoni me butësi fjalën e mbjellë në ju, e cila mund të shpëtoj shpirtrat tuaj. Fjala, motra dhe vlezër, e mbjellë në ju. Fjala është Zoti, motra dhe vlezër, i mbjellë në ju. A i sjell fryt në jetën tënde. Kur ti beson vërtet, kush është ai? Ai sjell fryt në ty, motra dhe vlezër, aleluja. Ndryshon jetën tënde. Po çfarë është, motra dhe vlezër, aleluja, Jezus Krishti që të vijë në mua? Çfarë do sjellë, motra dhe vlezër, aleluja, në mua? Në rast të parë, motra ime, vllai im, në zemrën tënde do sjell dashuri. Ky është Jezus Krishti. Në zemrën tënde, motra dhe vlezër, do të sjell paqe. Ky është Zoti ynë. Do ketë durim në zemrën tënde, motra ime, vllai im, aleluja. Nuk do nxitohesh, po do jesh i duruar. Pse? Sepse Jezus Krishti duroi gjithçka. Ky është Zoti ynë. E falenderojmë Perëndin. Vetë kontrol, motra dhe vlezër, aleluja. Jo gjak nxehtësi, vetë kontrol. Ky është Zoti ytë. E falenderojmë Perëndin. Këtë do bëj Zoti në jetën tënde. Një krijesë tjetër. Një krijesë nga një njeri gjak nxehtë, motra dhe vlezër, aleluja, që nuk duron. Çfarë do gjë që ti thona? Në një krijesë të re. Dhe njerëzit e shohin këtë krijesë, motra dhe vlezër, dhe thonë, kush është ky? Ishte ndryshe më përpara? Ky më përpara bënte rëmuj, motra dhe vlezër, aleluja, tani nuk ndihet më. Nuk është më ai që ishte më përpara. Çfarë i ka ndodhur këtij njeriu? Çfarë ka ndryshuar këtë njeri? Kjo fjalë e mbjell në ju. E ka ndryshuar, motra dhe vlezër, aleluja, Jezus Krishti. Dhe bëuni berës të fjalës. Dhe jo vetëm dëgjues që gënjej në vetën. Çfarë do thotë, motra dhe vlezër, berës dhe jo dëgjues? Ka shumë, motra dhe vlezër, aleluja, që vim në kishë
Dëgjojmë motra dhe vlezër fjalën, po sa bukur ishte fjala. Mirë po, motra dhe vlezër, në jetën tonë asnjë gjë nga ato që dëgjojmë nuk e vëmë në praktikë. Dhe kisha e Perëndisë na mëson fjala motra dhe vlezër është zbatonin me këmbëngulje mësimin e apostujve. Kjo ishte kisha e parë që Zoti motra dhe vlezër, aleluja, krijoi. Lavdi Zotit. Ata ishin këmbëngulës në zbatimin e mësimit të apostujve. Sa e rëndësishme është të këmbëngul në atë çka dëgjova që ta vë në praktikë në jetën time. Kjo do të më bëje që unë të kem paqe në jetën time, që të kem mirësi, motra dhe vlezër, aleluja. Çfarë duhet të bëje, Zoti? Zbato atë që të kam thënë, thotë Zoti. Dhe do kesh mbarësi në jetën tënde. Qëndro besnik. Dhe unë jam me ty, thotë Zoti. Jo vetëm dëgjues që gënjej në veten, që do të thotë unë veten në kishë, dëgjoj predikimin motra dhe vlezër, aleluja, por asnjë gjë nuk vjen në praktik nga ato që dëgjoj. Dhe tjetri që sheh, do të shohë në mua pikërisht fjalën e Perëndis të vënë në praktikë. Do të thënë Jezus Krishtin do të shohë në mua. Dhe kur nuk e sheh, motra dhe vlezër, aleluja, por është i njëjtë me atë, që ndryshim kemi bashkë, thotë. Njësoj edhe ti dhe unë. Edhe ti thëret, edhe unë thëres, edhe ti mërzitesh, edhe unë mërzitem. Shikoni, motra dhe vlezër, bie në sy i Krishteri. Prandaj, thotë, jeni dritë në këtë botë. Si ndryshojmë, motra dhe vlezër, në përmjet fjalës të Perëndisë, në përmjet fjalës së venë në praktikë, motra dhe vlezër, aleluja, ne jemi dritë për të tjerët. Jo të gjues që gënjej në veten, motra dhe vlezër, jo të gjithë, thotë Zoti, që thëresin Zot, Zot, do hynë në mbretërinë e Perëndisë. Ata që dëgjojnë fjalën time dhe e venë në praktikë, motra dhe vlezër, ata dojnë në mbretërinë e Perëndisë. Mos gënjej më veten, mos gënjeni veten, vlezër, aleluja. Nëse unë nuk venë në praktikë fjalën e Perëndisë, nuk mund të shohë, motra dhe vlezër, mbretërinë e Perëndisë. Nëse ju, thotë, nuk do jeni më lartë se sa farisejnë të motra dhe vlezër, që e njini shumë mirë shkrimin. Nuk mjafton të njohësh shkrimin, motra dhe vlezër. Ta vësh në praktikë, është shumë e... Ju nuk do jeni në mbretërinë e Perëndisë. Të gjitha këto janë në fjallën e Perëndisë për ne. Për të kuptuar, motra dhe vlezër, është do të thotë, biri Perëndisë, të trashëgosh jetën e përjetshme. Nuk është thjesht, motra dhe vlezër, aleluja, për të kaluar një orë ndryshe nga të tjerët. Jo, një jetë ndryshe nga të tjerët, motra dhe vlezër, aleluja. Një jetë ndryshe nga të tjerët, për këtë mblidhemi, motra, për këtë lexojmë, për këtë lutemi, motra dhe vlezër, aleluja, vazhdimisht. Nëse dikush është dëgjues i fjalës dhe jo berës, ai i përngjan një njeriu që e shikon fytyrën e tij natyrale në një pasqyrë. E shikon, thotë, fytyrën e tij dikush në një pasqyrë, thotë, motra dhe vlezër, aleluja. Ai e shikon veten dhe pastaj ikën, dhe duke harruar më një herë si ishte. Nuk e shikon në pasqyrë që të ndreqet, dhe ne themi fjala e Perëndis është pasqyra ku unë shoh veten. Dhe nëse unë nuk jam në rregull, a nuk do shkoj të krijem, a nuk do shkoj të rregullohem që tjetri të më shohë? Njëri të rregullt? Pasqyrë, motra dhe vlezër, aleluja. Nëse jam i nxirrë, do dal ashtu siç jam për jashtë? A nuk do tallen njerëzit? E shikon veten e ndreq, motra dhe vlezër, në përmjet fjalës të Perëndisë, dhe pastaj të tjerët marrin
Pastaj të tjerët kënaqen kur shohin motra dhe vëllezër, aleluja, një birë të perëndisë. Ndërsa ai që do të shikojë me vëmendje ligjin e përsosur, ai që e shikon me vëmendje motra dhe vëllezër fjalën e perëndisë, i cili është ligj i lirisë. Shikoni, është ligj motra dhe vëllezër i lirisë, e bën njeriu të lirë, thot. Nuk e detyron me ligj motra dhe vëllezër, aleluja, po është ligj i lirisë. Kjo bëhet vetëm sepse motra dhe vëllezër është dashuria e Perëndisë në mua, më ka çliruar dhe unë çdo gjë që e bëj për hir të dashurisë që kam për Perëndin. Jam i lirë, thot apostulli Paul. Në dorën time është të zgjedh, të bëj çfarë të dua. Por tani që mu hapën sytë motra dhe vëllezër, unë zgjedh. Zgjedh atë që është më e mira për mua. Lavdia e emrit të shenjtë. Dhe ngulmon në të, ngulmon do më thënë në zbatimin e fjalës të Perëndisë, duke mos qenë një dëgjues araq, por një bërës i veprës, ai do të jetë i lumtur në veprimtarinë e vetë. Ai do të jetë i lumtur, motra dhe vëllezër, në veprimtarinë e tij. Në qofë se ndikush nga ju, thot, mendon se është fetar. Unë jam i krishter. Unë jam fetar, motra, alelu, besoj në Perëndia, thot fjala e Perëndisë. Dhe nuk i vëfre gjuhës vetë, fletë motra dhe vëllezër shtivije, nuk i vëfre gjuhës, nuk e kontrollon veten, çfarë po fletë. Tham pak më përpara, fjala vret motra dhe vëllezër, aleluja, lëndon, vret një shpirt. Dhe të vrasësh një shpirt motra dhe vëllezër, aleluja, bën mëkat. Dhe mëkati nuk do trashëgojë mbretërinë e Perëndisë. E thotë, nuk i vëfre gjuhës, sigurisht. Ai e mashtron, thotë, zemrën e tij. Ai mashtron veten motra dhe vëllezër, aleluja, nuk ka rëndësi. Nëse vjen apo s'vjen në kishë, nuk ka rëndësi nëse flet apo s'flet, motra dhe vëllezër, gënjen veten. Ai njeri që nuk kontrollon, motra dhe vëllezër, aleluja, gojën e vet. Çfarë tham pak më përpara, motra dhe vëllezër, ai që ka Jezus Krishtin, çfarë bën në të, është një karakter tjetër. Ka një karakter tjetër, karakterin e Jezus Krishtit, motra dhe vëllezër, aleluja. Lavdi e emrit shenë, që është dashuria, tham, paqja, durimi, vetkontroli, mirësia, motra dhe vlezër, besimi. Ky është Jezus Krishti, motra dhe vlezër, aleluja. Ky është fryti, i frymës e shenë në një njeri që thot kam frymën e Perëndisë. Dhe nëse nuk i vëfre, thot gojës, gënjen, mashtron zemrën e ti, është në umbje, motra dhe vlezër, aleluja. Feja e këti njeriu është e kotë, thot. Nuk ka rëndësi qarë thotë, nga veprat do t'ju daloj në thot zoti që jeni të mitë. Jo nga ato qka thoni, nga veprat, nga ato qka beni, në jetën tuaj, do t'ju daloj në që jeni të mitë, thot. Feja e pastër dhe e panjollë, për para Perëndisë dhe atit, është kjo. Kjo është feja, thotë, e përqyër në sytë e Zotit, motra dhe vëllezër. Të vizitosh jetimet, t'ju gjendesh pranë atyre që janë pa përkraje, motra dhe vëllezër, aleluja. Jetimet. Kur shkoi Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, në një njeri që kishte 38 vjetë, motra dhe vëllezër, aleluja, i paralizuar, dhe desh të shëroj, sepse një engjël thot vinte prekte ujin dhe kush hynte i pari shëroi. Dhe kur i shkon Jezus Krishti, i drejtohet atij. Pse atij, motra dhe vëllezër, sa të tjerë ishin atje? Pse nuk na thot Bibla diçka tjetër?
Ka të bëj me këte që po flasim, motra dhe vlezër, lavdi e emrit shenjë. Dëshiron të shërohesh, i tha Jezu Krishti. A i tha, nuk kam njeri. Ky është vullneti i Perëndisë, motra, aleluja. Kjo që po lexojmë, ti qëndrosh të vizitosh jetimët në vështirësitë e tyre. Është nga Perëndia. Dhe Zoti vjen, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ai njeri që është i vetëm, dëshiron të shohë Zotin në ty. Dëshiron, motra, të shohë dashurinë në ty. Durimin tënd, motra dhe vlezër, aleluja. Këmbulljen tënde. Familjen, motra dhe vlezër, aleluja. Vërtet ti jesh familje. Ne falenderojmë Perëndin. Kjo është feja që është e pëlqyer në sytë e Perëndisë. Jo fjalë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe të vejat në pikëllimet e tyre. Të veja që do të thotë, motra dhe vlezër, të braktisura në pikëllimet e tyre, në vështirësitë që kanë në jetë, motra dhe vlezër, aleluja, të qëndrosh pranë. Kjo është feja e vërtetë e pëlqyer në sytë e Perëndisë, jo fjalët. Dhe ta ruash veten të pastër nga bota. Ta ruash veten të pastër nga bota. Që do të thotë të mos përzihesh me gjërat e botës, por të jesh si një biri Perëndisë që të ka thirrur për një qëllim, motra ime, aleluja, vllai im. Të shërbejmë njerëzve. Këta janë bitë e Perëndisë, motra, shërbëtorë të njëri tjetrit. Shërbëtorë, motra dhe vlezër, aleluja. Fjala shërbëtorë është vërtet e çmuar në sytë e Perëndisë. Dhe ta meritojmë, motra dhe vlezër, aleluja, që të jemi shërbëtorë të njëri tjetrit. Zoti ta bekoj këtë fjalë, vlezër. Amin. Aleluja.